Mi shkove edhe një herë me pamjen drejt për drejta në protestën më të madhe. Ka shumë të kërkojnë pra edhe një sqarim konkret nga ana e këtij institucioni. Kërkesat e ministrit do biletoj ashtu si që janë të shkruar nga vetë të gjithë maturantët. Ja, i kam nga ati. Mundësi për rivlerësimin e provimit, ulje katofit të vlerësimit dhe mos vlerësimin e pyetjeve jashtë programit. Duhet kemi parasysh, ai program është e zeza mbi të bardhë. Mund ta keni secili prej jush në dorë, e ka secili maturant në dorë, e ka secili mësues në dorë dhe nuk ka dhe nuk i është përmbajtur teza e vlerësimit, teza jone testimit sot nuk i është përmbajtur programit. Kërkojmë që të kenë transparencë për atë çfarë nxjerrin vet, çfarë thon vet dhe çfarë publikojnë vet. Ne jemi thjesht zënës që lexojmë, shkruajmë, mësojmë gjithë ditën, kemi ardhur pa frikë virusi, pasi që jemi futur në shkollë, duke marrë përsipër të gjitha gjërat që mund kemi ne vetë, vetëm me qëllim që dalim mirë në provime. Dhe kjo është tallje, kjo është tallje. Programi, pjesa gjuhësore e provimit të letërsisë është pothuajse e gjitha jashtë programit. Unë nuk e kuptoj se si mund të ketë një test atill për maturantë që është e turpshme. Kjo nuk është lehtësi, kjo nuk është lehtësi, kjo është vetëm të zënë me duar dhe të lidhi. Nuk mos kesh me çfarë flasësh. Sot është e turpshme të dajë diku të thotë atë se gjithë kushdo. Jo, ajo nuk është test për të vlerësuar aftësitë e mia. 3 vite shkollë dhe 12 vite në total nuk ma hedh poshtë një ministri e turpit. Nuk ma hedh dot poshtë as mua, dhe asnjërin prej tyre këtu. Ajo çfarë kërkojmë është që sot të dalin boll edhe të themi boll atyre që thonë tu kopjohet, tu nuk mësohet, tu nuk lexohet se ne lexojmë deri në katër të mëngjesit pa asnjë lloj pretendimi për veten, po vetëm ambicie për të studiuar dhe lexuar shumë edhe shumë më tepër. Ne presim reagim nga ministria, nuk kemi ardhur këtu për të bërë vandalizëm, nuk kemi ardhur për të futur në dyert e ministrisë, absolutisht jo. Ne presim vetëm një përgjigje për kërkesat dhe për turpin që kanë bërë me ne, me jo vetëm sot në fakt, jo vetëm dje që ishte provimi, jo vetëm në provimin e anglishtes, po në të tre vitet e gjimnazit, po flas për paktën për gjimnazistët që janë këtu. Do mos flas pastaj për nëntëvjeçaret dhe gjërat e tjera se ju i dini shumë mirë para nesh kanë qenë studentët këtu. Na erdhi radha dhe 18 vjeçarëve është turp që ne dalim gjithë me radhë këtu për të kërkuar të gjithë njëjtën gjë, vetëm cilësi arsimi. Ju nuk kërkoni ta riponi përsëri këtë provim, apo jo? Provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë. Atë zgjidhjen do ta japi ministria, ne nuk kemi specialist arsimi, jemi vetëm gjimnazist, po ama dim të kuptoj mirë kur gjërat tona, vlerat tona janë hedhur poshtë dhe janë në përkëmbur. Pyetjet që kanë rënë në provim, një pjesë e pyetjeve ishin jashtë programit të maturës shtetërore. Cilat pjesë, për shembull, ai sjellja pjesa gjuhësore ka qenë totalisht. Në program nuk është thënë asnjë moment që pjesa të shkruarit do të bëhet në mënyrë teorike. Për sa kohë ajo u heq, në program është hequr totalisht si pjesë. Ne kishim në mënyrë teorike. Ishte idiotësi të na bëni një model testi i cili u ndryshua totalisht në momentin që jemi testuar në provimin kombëtar. Me testin model, ky test që juve dha dje, nuk kishte asnjë lloj dije. Pjesa e letërsisë pretendoi të ketë një prozë dhe një poezi, një tekst letrar poetik. Kishte vetëm dy poezi. Çfarë do thotë vështirësia është rritur është mbi nivelin mesatar. Gjithsesi, ana gjuhësore ishte totalisht jashtë programit dhe nuk kanë asnjë lloj lidhje dhe të përbashkëte me modelin e testit. Ne kemi punuar modele jo para provimit, por që 3 vite rriesh në çdo provim tremujor i të mundshëm. Dhe nuk kanë asnjë lloj lidhje. Edhe një pyetje të fundit, është përfolur për një 20% të pyetjeve që kanë qenë pyetje që ndahen nxënësit e 9-s nga 10-s, kanë qenë pyetjet më të vështira. Bëhet fjalë vetëm për këto pyetje që kanë qenë vështira apo gjithë testi? Gjithë testi është një absurd. Nuk testohesh dot vetëm me turin apo vetëm me esej narrative si do ja bëje hyrjen. Duhet kuptojmë që në gjuhën shqipe, tani pa marrë përsipër të bëj specialistin, nuk ka standard strukture brenda paragrafit për të thënë fraza të sakta të pandryshueshme ndryshe nga anglishtja siç mund ta dini shumica prej jush. Nuk mund të shkruash teorikisht në gjuhë shqipe. Në qoftë se do na testonin aftësitë tona në të shkruar, ne nuk kemi qenë kurrë kundër esejs, është sistemi i tyre i alternativave, është sistemi i tyre i tezave të personalizuara, ne presim dhe ata gjithmonë tregon të pasinqert me ne. Po për provimet e tjera, matematika që do vinë. Edhe vendi më sipër çfarë kërkon? Ne kemi bërë një model pjesë të matematikës dhe me sa kuptoj, ne kemi totalisht të pasigurt me çfarë do qenë provimin e matematikës. Nuk lejojmë do që të jemi në një situatë edhe në provimin e matematikës. Do ishte një tmerr i vërtetë, sepse nuk mund të luhet me kuotat tona dhe me mundësitë tona të shkolluar. Jo si
cili prej nesh ti shkoj në privat pasi mbaroj aplikimin. Faleminderit, Ro. Por ju se kanë qenë